do t'i zgjidhet çdo problem që ekziston, tre shenjat e horoskopit të favorizuara nga planetët deri në mes të prillit. Akrepi. Akrepat gjithsesi janë shenja mjaft dashurore dhe në kombinim me hyrjen e Venusit në Akrep, do të afrojnë edhe më shumë me partnerët e tyre, ndërkohë që nuk do të jenë të pakta momentet e nxehta të dashurisë. Më në fund, ata do të jenë në gjendje të gjejnë pak kohë dhe të lënë mjaft streset e tyre të përditshme, ndërsa do të kalojnë kohë edhe me partnerin. Demi. Sigurisht, demat janë shenjat që nuk mund të mungoni në këtë listë pasi ata presin Venusin. Do të arrijnë në një periudhë të shkurtër kohore të zgjidhin mosmarrveshjet me partnerin. Ta afrohen ndërsa të palidhurit do të fitojnë vetbesim dhe humor të fort për flirtim. Bricjapi. Bricjapët janë shenjat të zodiakut që në tremujorin e fundit e patën mjaft të vështirë të relaksoheshin dhe të vendoseshin në plan të dytë romancën e tyre. Periudha kohore që afërdita do të jetë te demi do të ndryshojë gjërat rësisht, ndërsa ata do të mund të afrohen edhe më shumë me partnerin. Përveç kësaj, ata kanë shumë të ngjarë të organizojnë një ekskursion ose aktivitet të përbashkët të minutës së fundit.